Ftoj kryetarin e partisë, kryetarin e Lëvizjes Socialiste për Integrim, zotin Ilir Meta, të marrë fjalën për t'u adresuar konventës dhe gjithë anëtarëve të LSI-s në vigjilje të mbylljes së punimeve të kësaj konvente. Dashur delegatë dhe delegatë të kësaj konvente, dua t'ju falenderoj për angazhimin tuaj përpara konventës dhe për përgatitjen e saj, për mposhtjen që i bë dje atij rrebeshi të papar, për angazhimin tuaj mjaft aktiv gjatë gjithë punimeve dhe seancave, sidomos për kontributin që dhat gjatë tryezave që u zhvilluan dje, për punësimin, për bujqësinë, për arsimin, për shëndetësinë, për rinin, për gruan, dhe ikosisht edhe sot për këtë debat, për të modernizuar më tej programin e LSI-s, por edhe statutin e saj. Sepse duam të ecim më shpejt, me një ritëm më të lartë, me ritmin e Shqipërisë së vërtet evropiane, me ritmin atyre që ndjejnë përgjegjësi në radhë parë për të ardhmen. Dua të përgëzoj grupin e punës për programin, sidomos për çështjet ekonomike, dhe dua të theksoj se për LSI-n, punësimi mbetet prioriteti më i rëndësishëm, më i madh, natyrisht krahas garantimit të rritjes së mëtejshme ekonomike, por ajo që është thelbësore për LSI-n, edhe në raport me Partinë Demokratike, është se kjo rritje ekonomike duhet të shkojë në radhë parë në interes të rritjes së punësimit në vend. Sepse kjo krizë e jashtëzakonshme që ka përfshirë Europën, që ka përfshirë vendet tona fqinje dhe partnerët tona kryesore, ekonomike dhe tregtare, absolutisht që kërkon vazhdimin e projekteve në infrastrukturë, se dhe infrastruktura është e rëndësishme në një plan afatgjatë. Por sidomos në muajt që vinë dhe në vitet që vinë, kur duket qartë se kjo krizë do të vazhdojë dhe presioni i saj do të jetë shumë i madh, është e domosdoshme që rritja ekonomike që do të sigurojmë, që duhet të jetë e qëndrueshme, të shkojnë në radhë parë në interes të hapjes së vendeve të reja të punës. Ndaj përgëzoj gjithë propozimet e bëra që u paraqiten nga zoti Axhinasto në emër të këtij grupi dhe duhet të luftojmë Edmond më shumë edhe në qeveri për këto çështje. Jo vetëm në forumet e LSI-s. Së dyti, ne sot kemi LSI më të re, falë edhe ndryshimit statutor që e zbriti moshën për të antarësuar në LSI nga 18 në 16 vjeç. Dhe unë mendoj që kjo është tërësisht e drejtë, është tërësisht e motivuar për një forcë si LSI, një forcë e të ardhmes, një forcë që bazën kryesore të gjithë frymëzimit të saj, por edhe të mbështetjes saj e ka tek rinia, e ka tek shpresat të ëndrat e saj për të ardhmen. Dhe ata do të jenë edhe më pjesëmarrës në gjitha vendimet të rëndësishme që LSI do të marrë në të ardhmen. Një arritje shumë e rëndësishme, mendoj, një hap maksimal
sepse më tej nuk mund të shkojmë, sepse duhet marrim masën statut për të mbrojtur të drejtat e përfaqësimit burrave, është vendimi për të garantuar një barazi të plot gjinore në forumet e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Sigurisht që ky është një hap i rëndësishëm, është një hap madhor, është një hap i cili do të jetë i plot për gjatë këtyre 3-4 viteve deri në konventën e ardhshme zgjedhore. Por ne duhet ta fillojmë me forumet më të larta të LSI-s, me komitetin drejtues kombëtar, me kryesinë e ardhshme, duhet ta vazhdojmë më tej me Tiranën, sikurse ka qenë traditë gjithnjë e LSI-së Tiranës, duhet ta vazhdojmë me Korçën, ku shumica e këshilltarëve tona në bashki janë zonja, me Durrësin e kështu me radhë, për ta zbatuar në mënyrë reale, jo formale, edhe në komunat më të thella, edhe më të largëta të vendit. Atje ku ende për shkak të një tradite dhe psikologjie që vjen nga e kaluara, gratë dhe vajzat nuk janë aq pjesëmarrëse sa duhet jenë për të ndryshuar perspektivën e komunitetit ku jetojnë dhe njëkohësisht për të fuqizuar vetveten, për të fuqizuar familjet e tyre, komunitetet e tyre dhe të gjithë shoqërinë tonë. Është tashmë një përgjegjësi e LSI-s për të sjellë novitete, për të marrë përsipër iniciativa të reja. Ç'do të thotë LSI? LSI në radhë parë do të thotë sfidë. Do të thotë sfidë për të guxuar, për të arritur atë që tjerë u duket e pamundur. Dhe ne kemi ndërmarrë për gjatë këtyre 8 viteve shumë sfida, të cilat janë dukur të pamundura, të cilat janë konsideruar edhe si marrëzi, por që më pas të gjitha janë vlerësuar, janë çmuar për ato novitete, për atë emancipim që kanë sjellë politikën shqiptare, që kanë sjellë në shoqërinë tonë.